Jemi rikthyer në studio, është koha për një tjetër bisedë. Tani do të flasim për të bukurën, për rrugtimin e saj si Miss Global International World 2022 bashkë me Arbora Recaj. Arbora, mirëseher dhe kënaqësinë të pas në studio. Faleminderit për ftesën. Po duket shumë bukur si gjithmonë. Faleminderit, edhe ju gjithashtu. Si tregon pak për këto angazhimet e ditëve të fundit, si është një ditë e zakonshme Arborës? Pa tjetër, une rutinën e kam shumë të ngarkume, po thuj se prej mëngjesit, kur zhohem, tu fillu më punë, pastaj edhe rutinën tjetër shëmirna si modele. Mm-hmm. Për mu nuk është edhe ka që letë, tu e pas parasyshë, po mirë me dy profesionet njëtë në ko, po prap mirë. Tho të ke edhe një punë tjetër shto të përdeshme që po, angazhohesh? Po përndyshe jam edhe juriste me profesion. Mm-hmm. Por e kam edhe angazhimin tjetër që e du pa tjetër e bëj që një ku gjatë edhe e du atë shumë sa që nuk po mund edhe me praktis me të ndrejtë. Dhe thot edhe juridiku në anën tjetër, pasaj pjesa e modelingot, rrugtimi ytë si mes, ka qenë vështirë me mbajt një ekuilibër për krejto? Me thanë të drejtë një ko, ja kam përkushtu ma shumë punës si modele edhe po të njëjtën kohë mu ka deshtë pa tjetër me vazhdu edhe shkollimin. Po. Por tash po mbjen për një njëjtën kohë të dyjat. Normalisht, ndoshta pjesa më e madhe për mu është mjë përkushtu punës, se kështu ashtu edhe nuk po kam edhe atë shkohë mjë përkushtu punës si modele, por prap po mundohem me gjithë kohë edhe më umarët me këtë profesion. Me qënë se kove të fundit më ka ra shumë me udhtu edhe me pas eventet të ndryshme si modele, po dhe si mis, që në mujën e kalum kam qenë eftume edhe në një event bukurie në Berlin. Aty kam qenë eftume si në juri, edhe për mu ka qenë normalisht një gjenë te premirë. Po dhe pak ma ndryshe, tu e marë për bo që nuk kam qenë stresume, si kur se me qenë me u zgjedhë në mesin e zdisa bukuroshëve nga gjithë bota. Po pak ja u ke kuptu atë cikletin e vajzave po besoj, pasi që ke qenë edhe vetë në atë pozitë? Po, pa tjetër, pra të arsye jë mundu edhe mi kuptu ndoshta në gjdo forë edhe mi përkra në gjdo moment. Tregove që tash edhe nuk përkede shumë kohë me umarë me pjesën e modelingot, për shkak që kërkon kohë për kushtem të jesh gjithmonë e freskët, po kur ke fillu me këtë rrugtim, e ke pas gjithmonë pasion prej e vogël, fotografinë, sfilatat? Kam fillu shumë herët, kam fillu në moshën 16 vjeqare, edhe për moshë të bo një kohë gjatë që unë e po mirëm, si modele edhe kam vazhdu edhe jem tu vazhdu, në fakt ndoshta tash shpesher po thëm që tash du me praktis edhe nuk kam ko ma me umar, por ndoshta edhe angazhimet edhe ftesat e shumë ta po bëjnë që une me umar njërë të vazhdushme si modele. Pëlqen më shumë fotografia apo pjesa kur je në sfilata, kur je në sken? Ke ndonjë më të preferume apo? Për mu emocionet janë të shumë ta, së dëmës pavarësisht atalë si modela, apo kur kam qenë edhe si mis. Kam qenë emocionet pa përshkrushme edhe gjdo erë emocionet bukura për mu. Cile është ajo e bukura e të qenurit mis, ajo ndjenja që tu ka jep ato momente? Për mu ka qenë një emocion një veçantë, normalisht besoj që edhe gjdo vajzë, kure ka përjetu atë moment, ka qenë një ndjesi e veçantë. Edhe besoj që janë emocionet pa përshkrushme, kështu që nuk di edhe me përshkru, ndoshta edhe ndjenjen tamam. Mirë po, normalisht është një ndjenjë shumë e bukur edhe prandaj edhe po vazhdoj edhe realisht me umor ende. Miss Global International World është mbajt në Istanbul, ke qenë atje si pjesëmarrëse. Tregon na pak për eksperiencën me vajza tjera, ato javë që keni qëndru bashk, provat, si ka shku gjithçka? Në Turqi ka qenë shumë mirë, ka qenë një event që është mbajt prej një jurie nga gjithë bota, edhe kanë qenë pjesëmarrëse shumë vajza, 25 vajza nga gjithë bota. Normalisht për mu ka qenë
nuk ka qenë edhe qaq e lehtë, realisht edhe tu e pas parasysh që ka pas konkurencë ko gjatë madhe, por prapë ka marrë me qetësi dhe masi edhe e du, normalisht që nuk e ka marrë edhe shumë dhe afër zemrës, nuk e ka mendu edhe që ndoshta edhe vendin e parë që kemi fitu, por prapë për mu, më thënë ka qenë diçka një befasi edhe e fitova vendin e parë dhe kështu tash jëm të marrë gogja shumë me pjesën e modeles. Po me qëfar kauze je paracit? Ke pas diçka në mendje para prakisht? Para se me shku me u paracit? Nuk ka qenë e mendushme, realisht une ko me shku në Stambol, sepse thirja kur më është bo diçka ka qenë e rastësishme. Po. Edhe une e mura vendimi, normalisht kam pas përkrajnë edhe të familjes, shoqnis, edhe kështu kur shkova atje, une edhe pse në njërë të vazhdushme jam marrë realisht me këtë profesion, se edhe kam qenë edhe pjesëmarrëse edhe në Miss Shqipëria, edhe aty kam fitu Miss Publiko, pa tjetën është a kjo ka qenë pak edhe në më dyshja me marrë pjesë apo jo, po prap e mura vendimin pse jo me marrë edhe njëherë edhe me probu. Prap ato ndjenjat e njëjta me qenë. Po vështirësit e këti rrugtime, qoftë si mes, si modele, që janë ato vështirësit? Nuk është edhe e lehtë me u marrë një të nko, si që cej ka marrë me dy profesionen, do shtë atë ju kësha përkushtu, vetëm punës si modele, normalisht kësha pas edhe kohë dhe ma shumë, edhe pse po mundohë me nda kohën edhe mjë që realisht kove të fundit jëmë të marë ma shumë tash si modele, sësa profesionit tam që une për momentin e kam përfundu dhe fakultetin. Edhe pse po mdoku që është një profesion që po mjep mu qëtësi edhe rahati në shpirë, shu që prandaj edhe nuk jëmë të e braktis. Do vazhdo shende në këtë pjesë. Po i ke kështu bashkëpunëtorët e regullt qëto herë, fotografët, grimerët, këto ka që bashkëpunon gjithmonë me ta? Pa tjetër, jo gjithë herë e kam fotografin e njëjtë ose grimerit e njëjta. Normalisht në vendit që më kara me uthu, kanë qenë grimerat ndryshëm, tu e pas parasysh në gjithë event, për shembull kam pas grimerit e veçanta tyre, edhe ose nëse ke desh për shembull me u grimu vetë, ose se unë zakonisht kam qef me u grimu vetë edhe nuk ja besoj punën tjetrit, po me qenë se shumicën e raseve e këmi pas detyrushme apo të obligushme që ata me na grimu, edhe nuk jem rëngosë për këtë pjesë. Po normalisht që këtu në Kosovë po e kam pas studionita që zakonisht ata jem përkudes gjithë herë për mu, edhe dina falenderu se shumë për ta. Është mirë kur ja beson punën, dikujt të mos punën e grimit në këtë pjesë. Po për krejt këto kohë ke pas photoshooting të shumëta, sfilata të shumëta, cila ka qenë ndoshta për ty që të kujtohet gjithmonë që të ka mbetë në mendje, që ke kalu më mirë, ka kalu diçka me lehtësi? Nuk mund dhe me thonë që gjithë sfilat ka qenë e lehtë për mu, ndoshta po ma shumë emocionu se me thonë dhe që më kam betë tashmë si qik, është sfilatën e fundi që e kam pas në Kanes. Aty kam kalu shumë mirë, po kam pas edhe pak stres, do shta edhe regjimin që e kemi pas prej dizajnera, po prap ka shku gjithë shka mirë edhe normalisht kam jem da e knashtë me ta. Tregona pak më shumë për këtë eksperiencë? Në Kanes kam qenë në maj, më thëmë këti viti, edhe kur më ka ardhë ftesa në fakt, kam qenë shumë e lumtur se ka qenë një ftesë që realisht nuk i bëhet çdo modeles, edhe për mu normalisht ka qenë një ndjenjë shumë e mirë, edhe në fakt nuk e kam refuzu, po e kam pranu e njëherë. Edhe pse, me thonë drejtën, ka qenë kogja sfiduse, por prap ka marrë vendimin edhe jam shku. Atje kam kalu shumë mirë, ka pas modele të ndryshme, në nuk kanë qenë vetëm modele nga Franca, normalisht eksperiencat të ndryshme me modele nga gjithë bota,
njoje me modelet ndryshme, designer të ndryshëm, për mu më kanë bo më një shumë mirë edhe normalisht që me pa vetën se ku jam pëthuise. Se dalojnë shumë për shambull regula që janë ndoshta në Kosovë edhe në vendit tjera. Kështu që paka shumë i kësha bo ndoshta disa dalime në mes jo vetëm në aspektin e dukjes apo modeleve, por në përgjithësi gjithçka që ka të bëjë me modele, gjithçka që ka të bëjë me fashion atje është më ndryshe. Atje ka rregull më shumë, po thua, është një sistem tjetër i kësaj pjese. Është një sistem shumë ndryshe. Janë shumë të përkushtuar, nuk po e ceki tash ka shumë më shumë rregulla atje, mirën për shembull për çdo sfilat, janë më të kujdesshëm, edhe ndoshta kjo e ka bo mu duke edhe ma e veçanë, është edhe sfilata. Po, në Kosovë, sa me ndonë që i jepin rëndësi kësaj pjesë, qoftë organizimit të sfilatave të bukurës në përgjithësi? Po tash, po e shë që normalisht ka përmisime, nuk është, ndoshta si më parë, se unë ka marë pjesë edhe ma herët në për sfilata, dhe por nuk është prap e njejtë si kur këto edhe si kur atje. Dalimet janë që atje, muaj me thonë, të rinë ma shumë gati, ndoshta si necje, si ndukje, si gjithë her janë prap atje, gjithë her prap askenës, gjithë her dikush ko mujtë kujdes për ty, ndërsa këto, më thonë, është dalimi që jo gjithë her ko më kujdes dikush për ty, se me ndajtë mbrapa dhe që më dokti gjithë her bukur ose mirë, se e rëndësishme për ta është dëherë me shku gjithë shka mirë, me u dogë bukën përgjithsi. Më thone edhe asë një modele mësë me dështu, ndështë asë simpamje, njëci, apo në përgjithsi, shka do të me shku një event. Përshka që ke pas projektet e shumë ta edhe jashtë shtetit, po besoj që ke kriju lidhje qoftë me modele tjera, designer, grimer, bënd tash ende kontakte me ta? Unë kam fitu shumë kontakte, po thuj se nga e gjithë bota, me ruse, me kontakte të ndryshme, më thënë, si në Gjermani, ta që kam qenë Berlin, si në Kanes, me dizinjator të ndryshëm, edhe normal që kjo është një arritje për mu, sepse nuk është e letë normalisht me fitu edhe kontakte të ndryshme dhe me pas gjdo herthirje që për momentin, më thënë, unë e pëthuj se gjdo javë jam e thërt në një event, mirë po koha ma bën të kufizu me që unë mësë me mujtë me qenë pjesë, më thënë, në evente. Edhe tash, për shembull, kam qenë eftume në një event që mbahet në Singapur, por më shdesh me refuzu. Edhe në gjdo event normalisht kam fitu miq edhe mbaj kontakte njërë të vazhdushme, më shkrujnë të në kohën, i shkruj. E cike që e ki pas gjithmonë për krahjen e familjes, rrethit në të rrugtimin tëndë. Po në përgjithsi, si e ki raportin me modelet apo misa tjerë, sa me ndonë që jemi për krahse si gjini femrore për njëra tjetërën? Normalisht, unë nuk është kam, muj me thonë, naj problem me naj modelje ose keq kuptime, me thonë, drejten. Nuk kam vretje për asë njënën. Kaloj shumë mirë, edhe pse ju gjdo modele e një, nështë ta për nga pamja ose për nga emri, cilat jena të të famshme po. Gjdo herë më karo ama shumë kontakt me modele të uja, me të në drejten, edhe kam raport shumë të mirë me to. Janë ma të hapëna, janë ma friendly, kështë që ja kaloj shumë mirë. Po qëka e disponën arborën në një set fotografik, qëka duhet me pas gjithmona të në set për me qenë element arbora? Me mbrëthu njerës me pozitivitet. E vrejnë me njëherët energjin e stafit, e? Po, unë e një energjin e se cilit, po thuj se. Muzika, ke ndo një herë kështu që ke qef me dëgju muzikë gjatë sejtë fotografit me pas më shumë energji? Unë muzikën e du shumë, edhe gjatë tërë kosë, me thonë drejtën, unë e jëmë tip që kom qef me dëgju muzikë, se më relaxa normalisht, po edhe më bënë muni edhe matë disponushme. Po besoj që ke pas edhe ftesa për videoklipe, përshkak që edhe donë muzikën, ke marrë pjesë?
dhe njerë në ndonjë videoklip ose ke mendu? Po, ka marë pjesë, me qënë se kam refuzu shumë ftesa, për arsye që edhe nuk kam pasku, por edhe nuk është më kam pëlqy shumë dështa edhe mënyrën e trajtimit as, apo pagesav që realisht janë të bo për modele. Kështu që e kam njën anash paka shumë këtë punën e modeles në për spote. Ka marë pjesë, në spotin e fundit kam qenë të dy tone, mama. Kam kalu shumë mirë, kështu që është një eksperiencë shumë e mirë për mu. Po i shojmë e disa fotografi edhe po i komentojmë bashkë, na tregu pak. Këtu kam qenë një ftes tek një televizion të vëari edhe ka qenë për vitin e ri, në fakt, për fesat e fund vitit. Edhe normalisht kam spjegu në përgjësi për si kam kalu realisht më shumë në najen e fundit që ka qenë që është zhvillu më thënë në Stambol. Shohim tash edhe një fotografi tjetër. Kjo është fatë qasti. Një foto kështu për qefe. Foto për qefe, nuk është diçka. Jo për fundi. Jo. E, kjo foto është zhvillu set fotografik tash dy javë ka të bëj, që dy javë që kanë kalu. Tek Valon Fashion, kemi bu një set fotografik foto me fustana. E kjo si foto qasti duket. E kjo foto qasti. Jo në ndonjë punë, ndonjë event, diçka, dhe pse gjithat bukra fotografit. Faleminderit. E këtu është fotografia e fundit, që tash e mbajtëm për festën e fund vitit, për 2025, në fakt. Kam fillu vetë. Vish kam fillu, te Kojshia Show, te Barisha Studio e mbajtëm. Shumë mirë kemi kalu. Po në rrjetet sociale, sa je aktive, zakonisht, kur ke ftesa për evente të mëdha botërore, si që të seke të kontaktojnë, për mes rrjeteve sociale, sa të ka ndihmu në promovim përgjithsi? Jam shumë aktive në rrjete sociale. Ka rase kur ndoshta do një dit mundem mos me postu diçka, po në përgjithsi jam shumë aktive, ndoshta edhe për shkak udhtimet shumë ta që i kam pas. Por zakonisht, po jam shumë ngarkume, edhe pse në shumicën në rase mundun am ju përkushtu edhe me qenë një tregu realisht edhe fansave se personat tjerë që une jam të marë njërë dhashdushme me punën se modele. Që i aktive gjithmonë. Po. Po, në përgjithsi, kë e ka arbora kritikon më të madhë, qoftë në aspektin pozitiv apo negativ, kush kritikon më të shumë të? Nëse me ndonë për të familjes, normalisht mami edhe babi janë ata që çdoherë më kritikojnë për të mirë, më rinë gati çdoherë, edhe motrat e mia janë përkrase çdoherë, po ato ndoshta japin ma shumë kritika se gjithë tjertë. Dërsa për tjertë nuk është mirëna edhe shumë me kritika tjerve, se nuk është edhe ju besoj edhe qaq, mirëna ma shumë me persona ma tafërt, ma dashën që e di që realisht ma dojnë të mirën, edhe përshkata edhe mirëna me ata persona ma shumë. Po si fytyrë publike, gjithmonë një pjesë e komenteve të shumë të atë ndikojnë komentet në të njëherë? Normalisht, me thonë drejtën fillim karierës tem, kam diku edhe jo marë paka shumë me komente negative dhe nuk më kam bo mundje mirë, po e kam po që nuk mund është me ndalë fjallë komentet negative dhe kështë që nuk mirë atash me atë pjesën e komenteve. Nësa i kushtan kom grimet, veshjeve, stilit në përgjithsi, ke ndo një ditë kur thjesht nuk ndjehesh që bësh grim, ke qef me qenë më naturale, më e thjesht? Në përgjithsi kam qef më punë shumë naturale, po me thonë drejtën mirë na shumë me pjesën e pamjes. Kam shumë qef, ndoshta si për roba, si për estetik, mirë na shumë, ja përkushtoj shumë, po thuj se gjdo dit ja përkushtoj. Po normalisht kam qef edhe do dit me lonë pushim vetës, një alone dhe mës me umar, as mës me mendu që jëmë të umar me pjesën estetikës. Arbora, në vitin 2022 ke pas një sukses shumë të matë, tregove që ka pas emocionit pa përshkrueshme, pas taj kërorën, kujtja dorëzove?
Në fakt, ftesën, kur më kam bo, se gjdo event që është mbajt, realisht, kur jam gjithë unë mes, është mbajt në vendet të ndryshme, dhe më thënë agjensioni që e kam bajt atë event. Unë nuk kam mujtë me marë pjesë, mi a dërzu kurorë, në fakt, se problemet kanë qenë përshkak që nuk kam mujtë me marë pushime, dhe eventin që e kam bajt tash në Dubai, dhe më thënë, unë nuk kam mujtë me qenë atje. Kështu që prapë më kanë bo ftesë që në vitin arshëm unë me qenë pjesëmarrëse që me përjetu realisht ndjenjen qysh është me dërzu kurorën. Do të ndoshta vitin tjetër do e përjetosh. Po shpresoj pa tjetër, nuk kam e refuzu këtë ftesë. Po projektet tani tregove që gjatë tërë kohës ke ftesa të shumta çdo javë, konkurse të ndryshme, bukurisë që të ftojnë edhe në evente, sete fotografike. Planet për këto javë të ardhme, ke ndonjë plan? Për javët e arshme, realisht më kam bu një ftesë në Zvicër, që është TVR-i në Zvicër, me qenë pjesë marëse normalisht për programin festiv të vitit 3, por edhe në vitin tjetër, në vitin arshme, realisht më kam bu një ftesë për Milano Fashion Week 2025, që do mbahet në mars, edhe besoj që atje do jemë në mars në 2025. Do të thotë në Milano mund të shohim në Fashion Week 2025. Tregona pak edhe për pjesën e televizionit, e ke mendu në njerë vetën, që si aktore, moderatore, ke pa në njerë vetën në ekran, përshka kështë tashmë VCE, pjesë e ekranit shumë shpesh? Në kote fundit, mi jam bërë shumë oferta, si për aktore, si për moderatore, mirë po nuk e di, nuk është e ka mendu dhe shumë atë pjesë, ndoshta dhe nuk është edhe vetën shumë në atë drejtim, ndoshta si aktore jo se jo, por se më doke që duhet shumë përkushtim, realisht e që në fakt unë nuk kam komi ju përkushtu edhe, për atë arsye, ndoshta dhe nuk është e mendaj edhe atë shumë. Arbora, një mesaj për gjitha ato vajzat që po në ndjekin, pasi që të regove që e ke dhe profesionin tënë dhe cilin përkushtohesh si juriste, po në anën tjetër edhe pasionin tënë që e ke pas gjithmonë ndër edhe e ke vazhdu dhe po e vazhdojnë me shumë sukses. Si munden me arritë këtë balancë mes dyjave? Pa tjetër, unë mendoj që çdo vajzë do të me ndjekë ndërën e saj, mësë mu dërzu asë njëherë, mësë me umarë me thashëthëme edhe po pa tjetër që mësë me lënë anash edhe shkollimin, se shkollimi për mua është primar. Arbora, ishte shumë knajtësi me të pasë në studio, falimderit që në zbukurove studio në fundjavës sot, po të rojë shumë suksese në të gjitha projekte të radhës. Falimderit për ftesën.